Rreth 10.000 banorë të fshatit Babicë së Vlorës prej vitesh nuk kanë ujë të pishëm. Sipas banorëve, nga ujësielësi aktuali i fshatit vjen vetëm 2 orë në ditë ujë në çezmat e banesave të tyre. Megjithatë, edhe uji që shkon në banesa është i ndotur dhe nuk përdoret për konsum familjar. Ne vam 23 vjetë që kemi arë ne, kjo pun ka që në fare më të sema, po vjen ujë kësu, me kam pru këtej në lumi, ujë në lumi, asë për lartë bënaj, asë për enë, asë për gjellë, po hajtë thuaj me atë kalanjef, për të pirë, për të pirë ja ble, mi a bidonët. Në të vjen frikë të vishte e miku se zvete do të në banjo, ka që. Është turpi më i madh 2021, shi e dirama për taksa, ngrë taksat, në amare dhe neve, në kretë burgjeve. Se po të flasim atë ajt futburg. Nga ana tjetër, banorët akuzojnë bashkinë dhe qeverinë se u kanë premtuar për ndërtimin e rrjetit të ri të ujësielësit, por deri më tani nuk është bërë asgjë. A kanë premtuar? Ata dinë të flasin bilbil. Vetëm kur të bëjnë votimet prap tash do vinë ata, miku im. Nuk njohin ata fushat. Ujë të pishim këtu në Babicë historikisht nuk ka. Po si ja bëni pa ujë të pishim? Ujë të pishim, e blejmë ujë në pishim. Kemi bërë ankesa, kemi bërë edhe kur hedhi zoti deputet këtje. Atëra e pa edhe, tha do vi ujë, ujë sjellëse do vi... Edhe në para fushatës? Para fushatës. Premtuan? Premtuan që do vi ujë, po dërtojë. Ne ujë na vjen një herë në dy ditë nga një orë ujë. Ata tregojnë se jetesa është bërë shumë e vështirë, ndërsa blerja ujë të pishëm është kosto e dyfisht për familjet e fshatit.